Natalia i ka filluar të luajë në piano që në moshë fare të vogël. Është në vitin e fundit të shkollës së lartë dhe tashmë thotë se është gati ta ndaj pasionin e saj me çdo që preferon muzikën. Ne, sidomos studentëve, na intereson shumë përhapja e muzikës, domethënë, aq më tepër klasike. Unë dua thjesht të arrije më të mirën e mundshme. Elda nuk është e vetmi artist të rinj, ka shumë sidomos në kryeqytet. Ata kanë zgjedhur të bëhen pjesë e një projekti të iniciuar nga bashkia, projekt që ka nisur të marrë formë këtë të diel. Poli Artistik i Tiranës ka sjellë hapësirat e duhura për artistët e rinj të sapo diplomuar e që duan të promovohen në krimtarinë e tyre. 150 deri në 200 artistë të rinj diplomohen çdo vit në kryeqytet. Pyetja që lind është se cilat janë hapësirat për këta të rinj në tregun e punës. Për të prodhuar art në gjitha gjinit duhet që ata të mund të bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Neve jemi të vëmendshëm me profesionistë të fushave të ndryshme, do kemi dhe, po them, udhëheqës nga jashtë, në bashkëveprimi, që këta të mund jo vetëm të prodhojnë në gjitha fushat, po të mund edhe të eksportojnë, mund edhe të ballafaqohen me punë dhe kolegë të tyre jashtë vendeve. Çdo hapësirë e studio regjistrimi do të jetë falas. Kryebashkiaku Lulzim Basha ftoi çdo të ri artist të bëhet pjesë e kësaj infrastrukture, që do të ndihmojë zhvillimin e talentit të tyre. Ejani dhe ushtrojeni, më shumë art, do të thotë më shumë dashuri, do të thotë më shumë qytetari, do të thotë pra një mirëqenie më e mirë shpirtërore, e cila domosdoshmërisht do të udhëheq edhe drejt mirëqenieve më të mira në rrafshe të tjera. Kryeqyteti vuan nga mungesa ambienteve të duhura për talentet e reja. Nëse para viteve 90 në Tiranë kishte deri në 10 shtëpi pionieri dhe 5 shkolla arti, sot bazuar në numrin e rritjes të popullsisë, numri i tyre duhet të ishte së paku 40.